Djalë kurv, nuk kam respekt unë për ty. Për zotin, se, për zotin se Je dia djalë që kurv, nuk të respektoj dot se nuk më njihje në pickove. Nuk më njihje e provoje për pak famë të mbickoje. Qa, qa, pse të kanë ngec fjalët vlla? Nuk flas shqip, I speak English, man. Jo, nuk flas hiç unë asnjëherë, kam tipin I si flas, speak kam English, ngec, po I speak English, man. I don't like you, bro. I don't like you. You're weird cunt. Exactly, now suck your mom. Nuk kam ngec. Po. Ja të gësha, mundem dy fjalë me thonë, po mos u tut për mesë, Fuck your mom, man. You ain't got no words to tell me, man. Unë e ti nuk flasim jetën gjuhë. Ti je djalë barbon që pickon, do fam. That's it. That is it, bro. O, Aron, Të njeh. a ka Okej, mundësi? jo, vetëm e diçka. Thuja ti anglisht, Hajde nuk në di fier, në anglisht. elefantit e shesh i madh ti. Kam qi ro po serve në fier. Rop mu mbill, Aron. E shesh i madh. Si qive rob. Aron, mamin mu bidh, na. O, Aron, po dalu në... Hajde na ma elefantin fier, rop qi mamit gishtin bidh. O ty o mamit po për. Fabio che do.